Jeta personale se pashkan. Jeta personale s'kasi. Jo, s'kasi beqaria. Ose unë e vlerësoj familjen shumë. Por në të momente beqarme ja. Beqarje ma. Beqarme? Po të jo. Po shartë të qita, qita. I ka ndej këtej. Në vajë e Europë. Gjermani, Zvicër, Italia, Amerikë. Si është kjo me edhe këtë? Ma e për këtë, ma e për atë, edhe këtë, edhe atë. Po pasaj, kaqurelja, kaqurelja. Shumë e këshu është jetë momentale. Jemi në kërkim të dashurisë të vërtetë, do më të në. Pa. E treta e vërteta, e katra e vërteta, kumë tonë? Zemra. Jemi. Do lodhesh edhe të ta. I kush me... As ka shansë të katra e vërteta e ta. Nuk ka shansë. Unë do jetoj edhe në 100 vjet të tjera është. O ti mos vdek shkurti, nuk do vdesë shkurti. Është e marrume ta dëgjoj gjithë publiku, 100 i kam pak. E bukura e artistëve është që sigurisht që ju urojmë jetë sa më të gjatë edhe shumë e bukura e artistëve është që jetojnë përgjithmonë. Është që jetojnë përgjithmonë. Kështu që ky është një favor shumë i madh që keni ju, sepse është vlera artistike që lini edhe dhe arti që bëni. Po keni edhe një tip shumë të veçantë. Pra, në çdo intervistë që un kam parë ose në programe që kam qenë pjesë ku keni qenë të ftuar, e ndryshoni totalisht atmosferën. Pra, nëse është Stefi që ndonjëherë mund të ta balancojë situatën, futet Endri publicitet dhe pastaj Stefi përshtatet, pastaj fillojnë këndojnë të dy dhe e gjithë situata pastaj. Kalojmë bukur. Un mendoj se po kalojmë shumë bukur. Më fal, si është puna që s'po pin as goti? Kam vënë baluket. Ah, se lejohet alkoholi, kem vjellur flokët. Me të vërtet kam dua të ndryshoj. Do të ndryshosh mënyrën e jetuar. Prej 20 vjetës, 22 vjetës, shumë jetë të shregullu. Në vërtet është kjo. Me bje, me alkoholi, cigarja. Me moj helme, po të zonë. Me alkohol pa fund, sepse është jeta jone natës që bënë të. Po që këte e tutje, do marrë një ndryshim drastik shumë të rrezikshëm fare. Nuk do bëjmë djali mirë, do jemi i njëjti karakter, i njëjti njeri, po me të njëjtën energji, pak edhe më shumë, por nuk do mbetem me ditë me net sur siç riunë, nuk do abuzoj. Nuk do abuzoj. Me çaj ke zëvendësuar ti gin tonic? Zëvendësimi është vetëm nga shpirti këtu, nga zemra. Gin tonic me çaj ke zëvendësuar ti? Me asgjë. Me ujë. Me çaj kamomili. Tani me ujë, po do të thëj më pëlqen, po shkoj deri te bete ecë. Ama mos lena, po bëhesh kështu healthy. Jo, nuk do të bëjmë asgjë bëj për kështu, po më jep kënaqësi ajo ajri pastër tani, se un kam ndëjur në dhoma të mbyllura me tymra me gjëra, zonti. Edhe tani kam dyshuar dhe më përqe kjo ajri pastër. Do ta ndryshoj jetën me shkatë të përshu. Jetë shëndeshme. Jetë shëndeshme. Do me të sa vjesh duhet bëjmë ne që të në vinë. Ja me tani, jenë në mosh, jenë në kohë, po këtë mu. Endri, pra, po, i ko të do bëjmë gëzuar. Endri, pra, kjo e katërta, do të gjej. Më të shëndetë që. Me nga dy gota vetë të kimë se zbënë. Pa, pa. Pra, të nga bërë me rakë. Ja, jo, jo, me ashu. E të tani e pion. Dy gota vetë. Ja, tani e mi për darkë. Do shkojmë më nga prej të një miko tonë. Oke, dy gota vetë. Do bim dy gota vetë se zbënë. Po, vetë të mirë, shëndetë që. Të zjedhur. Oke. Pardon, my friend.